Nëmbrëma dhe Mircea Erdet në Ibanau, kam të struar sot se Liberishën. Do të flasim për zjedhjet e 25 prilit, rolin e Zotit Ciberisha në të zjedhje, situata e ditve të fundit në gjarja e sot me në Elbasan, me një pasivis. Berisha, kënajsi që kam në studio, më mbroma. Dhe për mu ka shive qantë. Falem derit, e vlerësojnë fakt se gjithë kësaj fushate nuk keni qënë shumë prezent në media, keni qënë me Facebook-un tuaj, në rolin e denonci, denoncuesit kërësisht të disa njarjeve, të ndryshme, besoj e keni ndjekur edhe sot vrasjen. Në me, shumë, Elbasan, me, me shumë interes, me shumë vëmendje. Ndoj qa po prisja në një reagim në rritin tuaj në Facebook, po në fakt publikuat vetëm një qëndrim të zotin keni... Gëzmen Bardi keni shumë të drejtë, por me që po vija këtu... E, e ruajtëm dinamikën po, për, për intervisten. Që... Zoti do, Berisha, do. e prisnit këtë njëjarët të rëndë në, në Elbasan, vizitat e ambasadorve kanë qënë të shpeshta në, të, në atë qytetë, uh, flitej për një klim tensioni, uh, qëfar që ndodhi? Pse në Shqiprin e 2021 kemi ende vrasje pak ditë për parazjedeve që kanë një sfond një, një njërë politike? Ju sigurisht jeni redhe nuk u kujtohet, por me mori në rinjësime, në më ka rikujtu e një film të Amerikës Latine, ku një grup përfajsu si shëzvytar, shkonin dhe blinin vota në përfshatra. Në është një një shumë dramatike, sepse kjo një ndodhi në kontekstin më të shumëtur të, të një fushat elektorale në kontekstin e blerjes votës. Për këtës kemi ende informacion? Jo. Të pak të nëzirë të rrisht nga policia? Me burime tuaja? Unë mund të thëmë informacionet e mija mm -hmm. edhe unë informacione jo të pa verifikuara. Mm -hmm. Shtabi elektorali partijis demokratike është informuar si një makinë pa targa po shpërndan po shpërndan para dhe ka karta identiteti. Ata ka vug, kanë shkuar në rrugë, kanë gjetë makinën, e kanë ndaluar. Kush? Veprimtarë. Stafi, de... stafi i ve... Partisë Demokratike, po. Veprimtar e kanë kap kriminal elektoral për dush, për fyti, për ti marrë lek dhe kartat. Ndërko, dhe kanë bloku makinën. Ndërko, ishte njoftu edhe policia nga edhko, nga selje e Partisë demokratike, ka më rritë policia. Në momentin që ka më rritë policia, banda që shpërndante parat, ka lëshuë bërëshri plumash jo për para. Në, policia ka qenë aty. Në momentin që ka më rritë policia, ka lëshuë bërëshri plumash drejt tyre dhe ka plagosh dy prej tyre, dy persona të cilët janë përlesh fyt me fyt me kriminellit elektoral, janë sot të plagosur. Unë të stafit partiz demokratik. Të stafit partiz demokratike. Kemi dhe një punojnëse të policisë plegosur. Urdroni? Një punojnëse e policisë është e plagosur gjithashtu. Po, prish, po, të rinjë se po vazhdoj. Po dinamikën, po. U plagosën këta. Njëriu, i armatosur, me leje që ka qenë ish oficer e, policie, e, i armatosur, dhe aji, por i armatosur me leje, ka reguar ndaj zjarit me zjarë. Dytë dyt partë janë plagosur e, këta e, dhe mundët dhe oficerja policisë. Me zjarin pa fillu o këtjetëri. Dhe ndërko, ka një viktim e cila do të qartësohet se kush është nga cila armë është qëlluar. Nuk është akoma e qartë. Ajo që, që bërën për shtypje, janë këto gjëra. Meri pak deklaratat e Edi Rams dhe Taulant Balës. Edi Rams dhe Taulant Bala nuk ka një ngushlim për viktimën. Öshtë... As nga partia demokratike nuk kam jo, parë fal... në një ngushlim për familje. Partia familjë. demokratike, më po flasë, a ju ka qenë një vërbimtar. Këpëto, jo dhe i tani s'ka pasë po, në një Por, jo, ata e në pronsurë. Ata të dy e në pronsurë për mediat. Dhe në pronsimit e tyre, në pronsimit e dirams, nuk e liston një ngushlim për viktimën. Sepse në fakt, në fakt, de facto, fajtor kryesor për atë viktim është Edi Rama, që u ka ngarkua një mision të tilë. Nuk kishte një mushlim në prononcim pak të nga të pjesë që një gjova unë nga ta u lëndë bala. Sepse e din që e quen njësën një mision kriminal. Kriminal të të blesh vota a rrugve. Zëti Berisha, këtë informacion që ju thatë, këtë dinamik të njëjarjes, po. nga e dinin, nga qëfar burimesh? Ne e kini marë si informacion. Informacionin në... Qëftë edhe që blinin vota, si, si shtoni ju, jo, pra, që... Informacioni është bërë publik... që në Më falë, informacionin është bërë publik që në fillim, dhe se ka më hojë njëri, në kuptimin që... Jo, policia nuk e ka si një, një version Demokratike ka njoftu e policin për këtë rast, mm -hmm. se po shqiten vota. Fakti që e thot një mbështet një grupi i Partisë Demokratike nuk do thot që është kështu. Më falë, po, më falë, prova... po, shiko, Dakor, për shqisht... Se nuk mund të vritë njerëzit, sepse përse thot dikush në telefon që po problem vota. Jo, nuk vranë ata, më falë. Ata u plagosën në mbrojtje të votës lirë. Sepse fakti që ndodhë një kacafytje me kriminell që po ndani vota mi disë dy veprimtarve të partijës demokratike, do thot që aty krimi po ndote dhe tyre është qëlluar dhe të dy janë plagos nga plumat e bandës që shiste votat, që bindë të votat. As këtë nuk e kemi zyuta, si e ndëzirë të eqë. Jo, si mështë këtoj, sepse policia po fshetë gjithë qka. Policia është, më falë, bërgë nërti, se si po, po, si po, po ndo. Edi Rama nuk gjënë do të ngushlim, sepse me skenarin e ti, ja u uqojë gjenazën shpi tjetëri, me skenarin e ti. Taulën Balla nuk gjënë ngushlimë, Sepse i kishte antarës stabit elektoral që i kishte shpërnda për të marrë vota. Atëhere, policia, lezoje pak komunikate. E kam, për para. Po, qëfar thot? Ndo një konflikt, konflikt në këtë rrugë. Konflikt, konflikt. Por po nga se ishte konflikti. Nuk thuhet ende. ndër. Nuk thot arsifikat. Duhen hetuar. Po kanë kaluar. Zotër Berisha, ju po, e një politikan, ndoshtë a po, politikani më me, eksper, po, me eksperiencë në këtë po, vëndë. Dhe me po, uh, informacionin, po, intuitën, po, reagimin nuk është momentit të lëmë drejtsin të hetoj dhe të thonë ato fjallin? Po, cilën drejtsit, Lina? Mos të përsërisim ato që fa kemi thënë në jo, njëse një anarë, një, në njëjarët të tira në, që ka fol jo, politika për para drejtsis. Unë kam të thirje. Po, unë i bëjë thirje me të dërkomtarë të vëzhgosve të po, shkoj po, në Elbasan. Janë atje. Shumë mirë. Kanë janë që janë atje. Janë atje. Shumë mirë. Dhe e dini të përse. Nuk e dija që kanë shku në hetim në gjarë. Ka qenë gjë I bëjë thirje avokatit popullit të dërgoj për Pse i bëjë këtovë? sepse policia faktikisht nuk po thot asë një gjë. Mm -hmm. Policia po thot një konflikt, po se ishte për qarë ishte këj konflikt? Jo, nuk ishte dhe specifikim. Se... A, bravo. Oh. Nuk, a ishte këj konflikt se po hiqin postat e njëri tjetërit? Jo, nuk ishte. Mm -hmm. A ishte këj konflikt sepse se po lidhëshin me, me do një njëri tjetërit? Policia pra fsheh një gjarje, nuk thot të vërtetën. Policia ka marrë kohë të gjejë të mbledh faktet, ta provojë para se të jo, japë informacion. Jo, policia i është i është plagos një punojës aty po. dhe policia e din shumë mirë pse ka ndodhur për leshja. Policia e din shumë mirë. Ajo ajo zonja edhe ju sh shrim të shpejtë asaj ajo që është plagosur, ajo e din shumë mirë se ka ndodhur aty. Por problemi është se duhet të mbulojnë krimin e partisë, sepse ky është një krim i mirëfillt i Edirandit Tallon Ballës. E dërguan po. tjetrin, e dërguan tjetën, ta ajo është në mort në shpi, po. dhe nuk i qoj një mushtim publik, pavarësisht, a i kundërshtar jimi është, edhe ka qenë, amë tapë jo, po mushtimi dërgohet në shdo rast, amë tapë jo. Dhe ka nuk e qi... dim, do shta ka ndërguar familjes po, jo publikisht, nuk, jo, nuk, po, nuk, nuk, jo, nuk po, të themi do të të. Jo, kler. po problemi është se dhe kështar të shfrydzoj më falë, uh -huh. është tjetër ta dërgosh shetas, edhe është tjetër ta të të bësh nekropolitik, të dëshpërurit e këte janë dhe, gjithë shka dukur pjek të kapitalizoi pa të reguë shkacet që farsoli në, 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 në këtë në këtë në këtë në gjarje që farsoli e gatove e dirama okay. sigurisht, po dale, ja të themun ty e një të gje mund nëta absolutisht e një të gje mund nota sot në, to, në, në topojan të kuksit e një të gje shkonë safet gjici, edhe fshatarë topojani e presin, takim elektoralë ngrihet bodyguardi sepse një nga ata i thotë më shkeni bërë gjë vetëm gënjeshtra më thotë po. Edhe ngrihet bodyguardi dhe qellon atë. Deshë atë safetin pastaj më thotë po. Po këta janë këtu, këta shkojnë në, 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 në doan janë të se shojnë që po humbasin. Dhe këta humbjen po e përjetojnë të tmerruar. Pse për një dojnë ka që të mërur është punë atyre? Po, po dhe do duhet të po, shojmë sepse ta po. edhe, edhe në njëjarën e ditës verës, kur emri i viktimës doli nga një denuncimi i partijës demokratike, partija socialiste nuk e pranoj që ishte një fal, bështetës po, isaj. Dhe sot nuk e kemi një qëndrim të tyre, që e kanë bështetës të tyre. Pra jemi në atë që farë është jo, në disa media që në Elbasan, dhe nga disa politika. Në disa politika. Në nuk ka njëri që nuk e din, tani unë nuk duhet se unë në tjapë shumë fakte, mm -hmm. por me që është i shpir, i vdeku në shpinë e ti, nuk duhet flasë për këtë. Sepse, por një gjë ka, absolutisht ka fakte më absolute të lidhjës ti, si mishim e thojnë, me partinë socialiste. Të ndirit, këte... Mund, mund, të, mund të të reshtoj një seri që jo, jo, dacor, jo, mund të më hojnë. Të presim hetimet dhe të presim të flasë edhe në prokuroria. Edhe në gjatë asaj që i raba, atë e paracitet me figurë në disa skena. Që që. Por, por kjo nuk përdojnë gjë? Por kjo, jo, bravo. Edhe pse është i Parti Socialiste, problemi është se Partia Socialiste angazhoj në skema të bleres votës. O, dhe to, problemi është po, dhe se që akullonim të, të, të armatosur, ky që u përgjizjarit e kështë armen me leje, ata të gjithë me armë pa leje. Armë bande. Personi që u përgjizjarit me leje o pa leje nuk ka licencë të vrasë. Nasë një rëthanë. Nasë një rëthanë. Në ashpire sa. Sepse kam një tjetër shqetsim që do doja një, një, po, një qëndrim nga ju. Zoti Basha po, ka thënë pak më herët në një miting që ka pas në durës, se ne refuzojmë dhunën, por ne do të ambrojmë demokracin me gjdo të shmim. Qëfar do të thotë kjo? Përshqit e vrasjen? Kategorikisht jo. Dhe nuk, nuk e, e, do më thënë, duhet të kemi të shumë të qartë. Në një vend ku denimi me vdekje nuk e gjiston, asë një njëri në asë një dhe nuk mëriton vdekjen dhe vrasjen. Por, ka një gjë, ka një rethan, mm -hmm. në Shqipri dhe një Betbrojtja. Betbrojtja. në gjithë botën. Vetë mbrojtja. Nuk e dim nëse jemi në këto rethana. Në qërë se, më falë, jo, këtu jam dhe me ju, që kjo duhet të pas kena, por në qërë janë jan vra, ose plagos, dy, dy bashkëpunëtorë tu, atër ti të plumin skepse për të të tretin, do regosh, që të mm -hmm. dezaktivizosh burimin e zjarën. po. Kjo që nërën, amë thonë, ka po. Pra nuk justifikohet mbrojtja e demokracisë me shdo shmim, nuk e justifikohet vrasin. Jo, në ashtë të si, kuptoj unë jo, demokracin dhe besoj e dhe ju. Shtëti Shqipria bërisha. është një vend që nuk ka denimin me vdeke dhe asë me vendime gjyqësore mm -hmm. dhe në asë një lojë rethane, unë pavarësishë dhe se këta kanë futë këte kulturë. Po t'i dhe shëti, këtë dy deklarata, edhe të dirams, edhe t'i shbinistri ti, vritë vrit, vrit, e povrasin një tjetërin, Jo, po vrasin për këta banditët. Uh -huh. Jo, së është shumë. Për vrasin njëritetë, ne jemi shtetë që s'kemi dhe një më vdekje. Dhe ata vrasin njëritetë, dhe pëse vrasin? Sepse këta si fusin burg. Se po ti fusin burg për veprat penale që kryin, edhe mund të veshtoj për se cilin për i tyre, uh -huh. ata nuk ishin në frave. Nuk vritëshin. Ishin nuk e bërë burgun dhe edukimin, rjedukimin. Zoti Perisha, me gjitha të unë kam ngritur në fakt si shqetsim, sepse shpesh herë kandidat të partiz demokratike edhe në lisën e tiranës, kërë i kam pasur në studio, më kanë folur për këtë grupin e mbrojtjes e votës që uh, ishte shpëndarë në teren uh, dhe do të mbronte uh, qytetarët apo demokratët që do të ndjeshin të intimiduar, të sulmuar, të cënuar nga uh, palatjetër le themi. Dhe kam ngritur me shqetsim ndoshta edhe për shkak të eksperiencës që ju thatë jam e re, po s'jam dhe e qëre, se më janë bërë gati 30 vjetë. Në raport, vjet. raport <laughs> Më janë bërë gati 30 ja. dhe në media. Në raport me mu shë si gazetarë nuk jemi. I kemi parë si skenat par, <laughs> par, dhe i dimë skenaret. Dhe e kam ngritur këtë pyetje me shqetsim. Po shkojmë, mund shkojmë të rejtë një përplasi civile. Në momentin që njëra rapal, thot unë do mbrojt njërzit e mi, me palet tjetër në një shtetë demokratik, nuk është normale dhe ja pasoj asot. Në të gjitha rastet, në të gjitha rastet, jo, ka patur rastet tjera për plasish. Parë më ram, trenet më parë ishte në Berat. Në Berat, unis kamioni nga rezervat shtetërore me pako ushqimore për të shpërnda për vota. Kandidati për demokrat, Tomor Radizoti, e blokoj. Ata nuk përdorën. Pala tjetër nuk përdori armë, por A i bërë mirë që i blokojnë. Jo, pala tjetër edhe tha që po i transferon të nga bashkia, po i qënë dhe të rezervat e shtetit, se përkaj jo, që nga, përshkat kërta, po nga rezervat, të përshkat të pandemis. Jo, e vërtetaj që po shkonin nga rezervat e shtetit, u faktuaj që po shkonin nga rezervat e shtetit, për të shpërnda me të ke përvota. Ku u, a, u, për... u faktua? U faktua, sepse po komunikata bashkia si shtoshte, po a i lukuk, fali, furgoni, po vinte nga tirana, nuk po shkonte nga deratin tirana ishte e okay, sigur. Oke, nga informacionet që dhanë edhe jo, po, në bashkia, ishte një veprim të arin që gjatë gjitë ditës që kështë bëra i furgonë jo, në zhvendosje në ushqimeve. Këta e një është të Ja, urdo, sot në Facebook, për kërësitin ta, mm -hmm. unë kam një, një audio, është identike me audio që të, i publikoj bildit të Edi Rams, të Krashit, të këti Damjan Gjiknuri, identike. E mërë thotë, Po thotë, si ke punti, thotë, ke përfituo no në një gjapo, jo. Po thotë, po qartë, thot, në nën kretari bashkis, thotë, me regulloj, thotë, 530.000 lekë, alumini në dritareve. Po mirë, thotë, si e me, po vota ti mori, i thotë. E, e ke me zë, me zë, me originale. Zotë i Berisha, Këthejmë i të këpyetja, të këthejlbi i pyetjes. Fakti që partia demokratike ngriti një struktur për mbrojtjen e qytetarve, mbështetësve të saj, a është një lëj, në një farë mënyre, një të i bësh ka shtetit? Ja. Policis? Shk. Dhe dyta mund të akumund konsidoj dhe një provokim? Kategorikisht jo. Pse? Qëfar synon kjo? Kjo synon spari një integritet të strukturave të tuaja, në raport me numrimin e votës, në raport me, me, me proces verbalin, në raport me të gjitha këto, dhe naturisht, me qenëse në Shqipëri, nuk u denoj njeri për blerën e votave, mm. pamarësif se një seri zyrtarës lartë me, me dokumenta u gjetën në këte proces, atëherë partia demokratike ka prositur strukturat dhe qydetarë që të shikonit dhe denonconin rastet. Nga Dhe të rancërë një rast, këte po bënë partia demokratike. Partia demokratike s'ka bërë, më falë, në asë një rast, edhe sot, nuk është partia demokratike që ka sulmue. Partia demokratike ka dalë dhe ka blokue blersit e votave dhe ka marrë pluma. Janë dy. Dhe kemi një të vrarë, që është vrarë nga... Më Falë një minutë të, të proja e numëri 2 të partijës demokratike. Mundët, por... Dhe këtë të sitë politikë në e pasantë. Mundët, por në vetëmrojtë e ama. Sepse djërësa... Këtë duhet a thotë drejtësia, këtë nuk e dim, ende. Por, mirë, dakord por që fakti është plumat e par i kanë marrë këta dy demokratët. Këta s'kanë pas armë. Dhe në bërëshlje okay. si për pasaj ka regu kyse, sepse do më nditë reti plumin. Zoti Berisha, a frëmëzohen këto akte, këto incidente, në gjarje të rënda, edhe nga retorika e ashpër e politikanve? Nuk ka nëjë retorikë të ashpër nga partia demokratike në këto zjedje. Në, në qofë se shefë retorikat, mm -hmm. në qofë se shefë retorikat, mi disë se Lulzim Bashës edhe Edi Rams, ndryshimi është sinata me ditër. Në qofë se Edi Rama kalon nga podiumi në podium me sharje, me fyrje, unë nuk maj nuk di në një rast të vetëm që asta këtë sharë, asta këtë fyrë. Sot për shemë, a i merej me, jo me flokt, jo me, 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 jo me pudrën, jo me këte, jo me atë. Pra, e ka shiko, Luz, e, Edi Rama... Nuk është kjo gjuhë e dhonshme, nuk po flasë për të... Jo, Edi Rama, Edi Rama... Po flasë e, edhe për pjesën e, e, e gjuhës që si duart, e ti, do i presim duart, do mbrojmë votën, të marim së pata, së falë, kjo nuk është gjuhë e, e fushatës partijës demokratike. Nuk të rrasë ishte e zotit meta, jo, nuk e ka partijës demokratike. Asë kërkun këtë gjuhë. Partijës demokratike ka një gjuhë në cilën përpichet që qëtarve shqiptarë të japë sigurit të plotë është fitimtare tani dhe donë të tërheqë të, të, të të sa më shumë njërës në ndryshim në madhe po, që po ndodhë, sepse, Ilva, këtu po ndryshojnë generatat në politikë, nuk është një ndryshim mm -hmm. i vogël, e për herët parë, pas 30 vitesh, vjenë në pushtet një generat e kos demokracisë, po thuj, mm -hmm. e cila dhe vjen një kryeministër që nga vitet 1930 gjërësot, i pari që shkollon një universitet për një morë unë besoj se kjo është i javantash për vendin. Jo, por nëse ndodhë kjo që thonë ju dhe është kështu, atër pse ka nevoj për ka shumë tension për grupe paralele që mbrojnë votën jo, dhe për gjak derdje? Aski tension s'po bëjmë ne për kumrazi, ata që po... Ta një tension... pavarësish në kushtet e vendrojtjes jo, apo jo, kemi një viktim jo, të... Tensionet, tensionet i kryojnë ata që darin ditën për dreg dhe blejnë, blejnë vota. Kështë pa i Thash, kjo më kujtoj mu një film të viteve 60 ka ose ma përpara ndofta, Amerikës Latine. Po, vetëm se nuk është vërtetuar ende dhe nuk, nuk, nuk e zhvillim do të më shumë këtë tezë. Kuh? Që kanë qënë duke tjetërsuar uh, po votat, apo... Po si apo... mund shkoj njërës që të, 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 të kacafytin, po nuk ndodha jo kur, ata po, u kacafytin vetëm, vetëm vetëm se i gjeten duke, duke dhe në lekë. Tani, se po... dhe ju... Thasht, ju e një politikani vjetër edhe e njif një Shqiprin, e ato zona, e qytetet në Zeta, edhe në mes të ditës nuk para shpërndajnë lek në aty po. Në dinin tim e patën, do të të e. ke shumë drejt. Shum drejt, po pse? Pse shpëndajnë? Po. Se pse ata në zotër, ata në dihen zotër të Elbasanit. Qo se ka një qytet, ku banda është omnipotente, besoj se e ketë qartë që është Elbasanit. Dhe është totalisht në ombrellën direkte të Dirams. është në ombrellën të ti direkte. është gjithë qka prishet aty. Që pse ndodhe a i serial krimesh në Elbasan? Mm -hmm. Se të themu ty, që të ashtu po, të gjitha provat e krimeve prishnë aty. Kjo është arsua kryesorë. Gjithë qka. Nga ja kush? At, banda, banda me njërës të vetë me pushtet. Banda me njërës të vetë me pushtet. Kjo ka ndodhë vetëm në këto të të vita, apo jo, ka ndodhë gjithmonë? Jo, s'ka ndodhë kur, s'ka patur kur një bandë të tjilë në Elbasan. Jo, absolutisht, tope. As Bandat ne, i bini mjesa, mm -hmm i pr u prangosen dhe u denuon bandat e erdhe në pushtet me partijës socialiste me cilin ajo nuk i mëhon lidhjet e saj. Për kuna ajo ka krenari. Ka krenari. Më falë, kush po e bën, kush përfajson partinë uh, uh, partin, uh, socialiste, kush po e drejton në puk uh, fushatën? Po e drejton i vetëm një njeri, Mark Froku. A, e disë, këto janë informacione që i keni ju? Jo, i kam, i kam, i kam, i kam me fotografi dhe me gjitha. I kam me fotografi. Edhe dhe di shi i mbjedh marku kandidat me i pati aty shi në zanës të gjithë me radhë. U je pleksione për zgjerjet, Marku. Po që e bëna atje? Haj bënë bërë votash. Po, votash bën... por, por, marku nga puka është. Po bërë e votash, tani Marku nga puka, po një figur ka që e përfolur, tani të themi realitetin. Po. Të themi realitetin. Këta persona të cilët kanë këto Në makinë në kujtu ka për Bardok Plana, në makinë në Mark Frokut, ku që një riu që ja u mori policis, ka 5 policive në operacionin e famshëm të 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 të, të një tonë. informacion ton... zyrtar? Po, Mark të Frokut, më kemi... njofi, kështë deputet, shkoj e mori Bardok Planin, të cilë po, e vranë para dy javsh. Po. po pra, këta njerës, këta njerës duen me shdo kusht për shtetin që të vazhdoj vërbitarin e tyre. Zotë i Berisha, 4 ditë për para zjedive, Si e shikni gjëndjen? Për te incidentit të Elbasani për cilën 4 formën? 4 ditë para zjedive, unë shof një fitore të shkëllqyër të opozitës. Unë, uh, qëfar kam ato uh -huh. feeling, po? Uh -huh. uh, së pari, uh, ju siguroj që në bazë, tek njerëzit, egziston një optimizëm i njejt me 2005-ën. Shumë në uh -huh. i madh nga kështë lejon uh, pandemija e covid për të treguar. Së dyti, ka një pol, i lëva që unë, nuk është se i besoj pollet, por nuk mund të ahevë poshtë. Dhe kjo është poli notos. Pse, Antonio Noto, e, në të gjitha rastet, i ka dalë poli, të është të vërteta. Qëfar do të thotë? Noto punon për reputacionin e ti dhe jo për nuk Certë, ka dhe ju që politit po, të përdojt për manipulim. Po mbrëm në sondash në fundit ka shenë prapë partia socialiste. Më jo, mbrëm në standart në, standart në fundit ishin 25.5 qytë të dy partit, qytë të dy partit, ishte 5.5 lëvizja socialiste për integrim, integrim prit të Po mos haro se ata të cilët përtojnë të tregojnë votën janë opozitarë. Kështu që faktikishtë pritet që dhe e dyta, uh -huh. e dyta të marrë në këte, partia demokratike e ka fillu startin uh, nga, nuk po them nga 2017-a me 28.9%, uh -huh. por po them nga shkurti me 37%. Dhe është rritur, shtë, është rritur, jo, në aprili, uh -huh. me, në aprili, është rritur me 7 pikë, pra një ka një rritet pa përmbajtur. Oh. Kjo rritje, qëfar do thotë? se është një dalg e fuqishme e cila, do të, e cila ditën e zjedhjes do të habis e, të gjithë skeptikët me thëllësi dhe fitores. Oke, okay, do duhet të shohim rezultatin në fakt, sepse e, edhe nga sondajët që ju për i referoni, ka një rënje të lesejist në sondajët, krasuar me 2017-ën që juve ju referuat. E ka një problem lesejja. Problemi lesejist, si që mund të dini ju, është një partije cila del gjithmonë në zjedje, merë gjithmonë me shumë mandate, se që i thonë Pollet. Po si shpjegohet kjo? Si shpjegohet ka një gjë, në doktrinë. Pollet nuk janë ka të sakta për... Janë të sakta për partijë të mda. Janë sakta vetëm ato që besoni ju? Jo, për të mda, jo, për të mda, <laughs> të themi, jo, okay. themi, po. Për, për shemë, një... ju abë një shemë u oh. ju. Polet që që të thoshtë në para par disa vitesh, se grupin në, grupi në atë nalë Grupi në atë nënë smojë do të asë 0,1%. Asë oh. 0,1%. Pra. Por në partitë e vogla është e pranur kjo. Në partitë vogla është e pranur kjo që ndosë oh. mos ledzimi situatës. Oh. Tani, ju thatë që keni ndjeni një situatë të 2005-ës. Uh, Zotë Berisha, ju uh, keni qeni bindur, ne një, kemi bërdi një interviz bashkë në 2013-ën, ju dhe atëherë që ti bindur që pofitonit. Mos nuk po e ledzoni situatën, si që është? Jo, atërë sigurisht që unë kemi hapur me ju, uh, parëshikoja të dyja, edhe humbi dhe fitore. Nuk kisha... Nuk kishit uh, ka që bindur sa që ndjeni situatën? Jo, përse si kisha i bindur, ja u thëmë. Uh -huh. Polit të cilin unë i besoja, cilit unë i kisha besuja gjera të herë, më nëzirë të vërtet për para. Por qëfar kishte e poli? Poli, poli së italianishtë dhe ajë, po, uh, a aj i kishtë 25% të pavendosur. Dhe të pavendosurit në fund shkojnë, nuk votuan për jo. Shkojnë kryesh, jo, pa vendosin shkojnë drejtë opozitës. Kjo është, dhe kjo më dodi mua. Mm -hmm. Pikrisht kjo më dodi. Mi qëta të me qënë se jemi tek sondajët. Sondajët Jury Njëz Albania dhe Marbis fletë për një avantaj, ka një gartë të ngusht me diskampeve, por ka një avantaj të Parti Socialiste e cila mund të siguroj mbi 71 ja. mandate. Eh, sondajët, unë e kam ndjekur atë, a i ka një problem madhor. Mm -hmm. Cili është problem madhor? Ne mendojmë që s'ka në fatë, po. Mirë, ju, ju keni Ju, ju, ju keni drejtë të mbroni, po, po unë kam objekshonin tim. Mm -hmm. A ka një problem madhor, sepse a i sondon për tre krymë Këte a nuk mund të abënte. Për dy, është jo, Zoti tre. Basha dhe... A i ka, jo, a i ka. Zoti uh, Rama. Monika Krymadhi, jo. Lurzim Basha, Edi Rama. Kjo ka qënë vetëm në sondajën e parë, në sondajën jo, e tjera, kur dollën më vete... Unë të pakten djerë të këtë parafunit e kam pakte. Jo, nuk kanë qenë uh, bashkë, ajo është un... pozitiviteti, janë pyetur për pozitivitetin, jo se kush do tjetë kërëjnë. Mirë, s'ka që edhe pozitivitetin. Prej shkurtit, shkurtit është vetëm luzim bashkë dhe edhe janë. Qiko, pse no. këj për qenë i ekulibruar, mm -hmm. nuk fustë dhe të për kryim ose për pozitivitet? Mirë, kjo � Monika Kryemadhi ka deklaruar publikisht dhe në njërë të përshkritur që kryeministë i jashëm do jetë Lutzim Basha. Dhe është reflektuar në sondajën e dytë kjo dalje. Mirë po, në qofë se kjo nuk do fusë të Moniken, Basha dilte 3-4 mbi ramen. Kështu që një pjesë e vota sigurisht lesejist nuk shkonin ma tek Basha, po shkonin të rama. E në liderët, rezultati i partjak, prirje e ja, votës, projekcionit. Po, problemi është se kjo e dikon gjith, gjith, të gjithë jetimin, të gjithë sondimit, kjo, kjo fakt. Okay. <laughs> dy janë në faktë, është vlerësimi ka qënë për Zotin Basha dhe për Zotin Rama. Po përse të akon vlerësimi që ju keni për pikat më të forta të partiz demokratike në këtë fushat, në programin që ata kanë pareqitur, në strategjin që ndoqën gjatë fushatës, dhe ashtë e vërtet që janë këshiltaret e komunikimit Zotit Basha që ju sugjeruan të mosishit aktiv në fushat? Urdhën, që? Që ju sugjeruan juve të mosishit aktiv në fushat? Në qofë se këthehesh në fushatën e 2017, do të gjeni që është e njëta, por njësit me ndojnë se jo, por kjo ka tjenë në 2017. Mm -hmm. Pra ka që një vendimi juaj, jo ju një sugjerim i ekipit të pjarënit. Ja, është një vendimi i, i qarë, qa, pse kjo, se duhet të, të e po. Sepse fushata ka vetëm një lider. Mm -hmm. Dhe që të gjithë pa përja shtim, vjen në funksion dhe në shtetjet të, të ti. Mm -hmm. Sepse aje drejton, fushata nuk mund tjetë në ryshe. Në këtë kontekst, unë absolutisht të njëjtin gjë po thuj se natët 6% që kam bërë gjatë saj fushate, kam bërë edhe gjatë fushat tjetër. Por, por, kësaj here, kam qenë më aktiv në disa aspektet tjera të fushatës. Mjaftë më aktiv. Cilat aspekte mund t'i ndani me ne? Aftek në media sociale, në, të, në, në studio televizive, por edhe në gjera, edhe të tjera aspekte. Janë përmjërsuar këshëltarët e Zotit Basha në këto zjedhje, në krasime 2017? Më mendoj se ka një grup të shkëllqyrë them, do më thënë, grupi këshiltarve është një grup në vlerësimin tim, mm -hmm. nga më të mirë të që mund këtë patru në njëherë në kush. E, dhe këj grup është një grup me ekspertizë shumë të lartë, e, është një grup i cili me studimet e ti, them që e ka ndihmur e, me studimin e, e grupeve të, të, të populatës, them se e ka ndihmur shumë zotin në Basha në dhe fushatën. Zoti Basha po bëmë fushat në fakt, por edhe po sulmohet nga uh, rivali Rama, pasi nuk po respektonë në takimet që janë zhvilduar në përqytete masat anti-Covid. Janë mitingje masive, distanca e pa respektuar, a duhet bënde një fushat në dryshë, apo të të regon të pak forë? Fakti, fakti është që si pas shifrave zyrtare, Covid, që kur filloj e, Zoti Basha fushatën, ka apsurë një shumë të ndjeshme. Qka nuk do të thotë që grumullimi është i përqyshëm, por do të thëmë një gjë. Mm -hmm. Unë mund të jap ju shumë video mm -hmm. në cilat socialistët bëjnë grumullimet më infektuse në për lëkare në atën. Nuk i kam uh, publikuar, sepse rrallë i kam publikuar, një, dy, dy raste, po. Mm -hmm. Pra, ato janë infektuse, këto dëshushme nuk janë, por në qofë se njërzit mbajnë maskë dhe ruajnë distancë... Uh, po për te masave, edhe si, si model, mbështetës, ma dje, Zoti Rama ishte mbrëm uh, në këtë studio dhe përmëndi sërish makinat e shtrejnëta, autokolona që shoqëron, oh, okay. po makinë, uh, Zoti Mbasha. Përmend vetuar, për vetuar njëriu që, shet, një që shetit me njëriu që shetit me me helikopter 90 milion, me, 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 me avion 90 milion dolarës, dhe që vetëm një udhë vetë shkon minimum 150.000 euro, gjerë në 300.000 euro i vetë minjëri në botë. Apo minjështë e më fal, ti, më falë, minjështë ti, përmenë, minjështë e ti, shkon për mredë organizatën Dibër mm -hmm. në rrëth 20 herë ose 37 herë me 15.000 euro rrugën e helikopterit. Êshtë mëhuar zyterisht nga? Jo, absolutisht se kanë mëhuar për kuna zi Milise. mrapa, jo, se u, u doli registri, mm -hmm. dhe mrapa thanë kemi shku për qëllimi ushtarakën, një kohë s'ka asë një problem ushtarakën, dhe është faktu e që shkonte në seli. Pra, Në qofë se ka njëri, apo ministrat e ti shkojnë të këbifteku i florit, po si mund të përmenë a i e, e, paska a, a. Po këse po janë atë aty? Urdo? Këse për, shëqyrojt me makina, me bori, me flamur? është për festivitet. Për festivitet? Festivitet është. është pak modeli vjetër? sidomos do mos në kusht e pandemije e Covid-i? Si makinë, nuk është infektuse. Si makin, nuk si po, si, si si, si është... Si model, si model, temë. Si model është model entuziast është një model entuziast. është një model entuziast. Rama, përstaj, nuk ka... është ka një model i gjanë fushatave tua. Ka një problem. Ja. Basha nuk ka... Ka mirë pritje nga qyjetarë. Nuk i thorë Rama i ka... A e vuri, i lva kërë ashtu e fëmija të ufel me lule, se si kërceu, kujtoj se po, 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 po thotë fëmija Rama i ka... <laughs> u u dezekujlibruë në vend. Basha dhe s'ka nga ikën, vetëm që ofë se lërgohet jo, jo, në vonë jo, nga partia demokratike, nëse unë bërësjedja, po. Jo, po jo, bedesier, jo, prap, po? prap, prap Nuk, nuk ka përse ti thonë Ka një mirë pritje, misore, sepse shik... rama, të ashtë të mos e nuk po duhet që të japë në epitet tani jam të opojo. Murdo, mm -hmm. thmit nga i madhe i vogël tani ramaik ikë, është bërë universale, kjo është arsua. Kthej e pak, bëj një, një replajt asaj, mm -hmm. së është qarë folin shkodër. Folin shkodër, dhe gjithë mesajës, a i ka një urejt e preferion të smur është smur nuk shkoder, i smurë në rejtën për veniu. Dhe në shkodër... Një bërë i aeroport kukësit? Kujtë. Aeroport kukësit ka qenë, më vjekeqë, besoj se ju e dini. Ka qenë për është arakes, jo, ka qenë operativ? Jo, ka një histori. Po, e ka historin që s'ka qenë kuksit, në funksion? Ja, aeroport i kukësit është nërtuar nga emiratet e bashkura arabe As luftës Kosovës. Me, me interesin e NATO-s. Mm -hmm. Aeroport kukësit është nërtuar me i shumë të madhe, Dhe NATO e kishtë atë rezervë të aeroportit Slatins. Po. Kur gjithë shka u zhjith në mënyrë pashësore, Fatos Nano firmosi me Hoktif një marveshje në cilën ndalon të nërtim në aeroport, funksionim në aeroporteve në të gjithë teritorin e Shqipërisë. Êshtë marveshja, po. Po, po. Rama, unë filloha bëra studimin, Rama e qoj dhe ka bërë një shtytje të koncesionit për të hapur këte uhum. dhe faktikisht aty u shpërdëruen rrëth 10 milion të tjera do euro ose më shumë për një aeroport i cili ishtë, nuk them se nuk kishtë nevoj për nërhyrje, se uhum. 20 vite pa diskutim që do kishte, por a ishte në parametra ndërkomtar, ishte në parametra ndërkomtar, por në veri, a ju i ka marrë katër fishin veriut me taksin që i ka vu. Veriu, ta një flasim këshu, se ta të diskriminosh një, një zonë nga kamza, gjerë në vërmoshe koni s'polë, të mosket një zyrtar të lartë përvesht një zëvënsminës të kjo s'ka ndodhë kur një historinë e këti shteti. Shqipria, Shqipria, më falë, është përbërë me një aeroport. Jo, Shqipria është përbërë, a e kishtë aeroportit. Shqipria është përbërë nga gegë, nga toskë, është të përbërë nga Shqiptar, nga Vla, Vle, nga Grek, nga të tjerë. Shqipëria është të përbërë nga Musliman, nga Ortodoks, nga Katolik dhe i detyrur. A i që qeveris është i detyrur në që nga themelimi, që nga themel të parë që lidhe e prezërit, është i detyrur të mbaj parasysh këto sensitivitet. Ok, Ministri i Brëndëshëm dhe rindjetor ka që nga Ministri i Brëndëshëm i Parti Socialista. Kush ishte? Zvëndës kryeministri, a ministri i brëndëshëm. Ministri, për e hoqë atë. Zvëndës kryeministri, a dhe në 2019 ka qënë nga shkobra. Hishte, me zi prit të ahishte. Me zi prit të ahishte. Po, nuk është një, së mund tjetë një. Në dy raste për mund të anë të një. Nuk mund të jetë një. Se në qofë se ti me redhven të gjithë nga zona e parë operative, a këte s'ka brasin në rogja. Ta them, të në vërtetën. Pra, Po, merë mer investimet, qëfar jo, u thënë shkërë? Jo më falje, pra, po për te simbolikës. Jo më falje, po ja marë simbolikën. Një aeroport ku do vinë në të, të rime jo, në dërkomtare. Jo, marë simbolikën unë, mm. shkojnë shkodër, qëfar u thënë? U thënë fototeken Marubi, tani, a mund të, mund të bëjë unë një shërim? Oh. Në absolute gënjevë nga fjale e parë në fundë. Pse? Pse? Fototeken Marubi e ka qeveria sa librish, e partiz e mërgjati, ka blendër tesën e ishë bankës e vjetër, 550 mm. milion lekë ka shpenzue edhe një milion tjetër, edhe një qitë milion tjera për rindërtim. Ndërko, fondi shqiptaro-amerikan dhe një fondacion tjetër në Friuli Venecia Gjulja, kanë dhanë mbi një milion e sa dolar për digitalizimin, kështu që Edi Rama ka investu e zero në fototeken e Marubit. Edi Rama ka investu e në Shkoder, shumë në pak, se sa në një se sa të themi në shkodrë dhe gjithë veri u bëhet si investim, aqës dy tretat e investimit në sheshin në okay. plakat e sheshin këndër begë. Janë ba gjatë asaj periudë. Urdo dhe stadiumin në shkodrë, në kërdo? Po. Si stadiumin ishte më falë, po që e shkatoj stadiumin, po shkodrë avjo, tani jemi këtu. Po. Je, e the stadiumin? Po. Tani unë themë shqiptarve. Aqë stadium, jo vetëm që ka qenë, por është investuë dhe është zhvilluar një ndeshje me Rusinë në atë ko, mm -hmm. pas ju sudhë me parametra ndërkomitarë. Ka një memorje, po ky për të vjedhë, shkoja qa u shkallë stadiumin, edhe hajtë anë se si të bënë era foto atje në, në, në korente, praktikisht stadiumin e shkatrojë kurse së bëri azja me unë asë në shkodrës, që të gjitha rrugët, ajo që ka shkua mm -hmm. gjerë në qaftër thorës, s'ka shkua koma, janë projekte dhe financime të qërisë përpashme. Rruga e vermoshit është të qërisë përpashme. Rruga e hanit hotit është të qërisë përpashme. Tamara? Urdo? Të marra që qëndra? Totalisht e imja. Nuk si se po flasë të mjërë. Totalisht e, e qeverisë partijës demokratike. Jëtë the mund ty. Nuk dite... i referën e rilindjes urbane? Udo? Jo rilindje urbane, rivitalizimi qëndra dhe urbane. Në absolute jo. Atoj Kresisht bër... gënjështër. Se tani për definicion, urbania ka vetëm qytetet. Ka vetëm qytetet. Mm -hmm. Por, ajo rrugë, gjërën të amarë, ka, ka qenë shkuar dhe më kishë njëftua për ta, ta inaugurua, por Kse? prisja të shkon të gjernë vërmosh se ishte shtrua traseja dhe ishte nërtua pjesa nga kufiri gjera për gjerë, gjerë poshtë në vërmosh. Zoti Berisha, është e vërtet që mund të flasim për kone qeverisë e suaj, infrastruktura, ka pas prioritet, rruga kombit, po zotit rama në këto të, të vite në pushtet, a mund, a i njëhni ju në një merit dhe që e ka bërë mirë e ka realizuar? Absolutisht përveç shkatruar, Asë një gjithë mirë nuk ka bërë? Më thuj mu, cilën ka bërë? Jo, po marrë një po marrë një Ju jo mund të më thoni për shëun, këtu për të i kësa nërtese, është rruga Fark-Ib. A e dinu sa, 7 kilometra. E dinu sa ka u rruga, sa kanë vjellë tamë në rrugën Fark-Ib? Ju do mahniti. Rruga Fark-Elbasan është tenderuar me 255 milion. Kur? Na, nga nek. Nga ju, a. Po, është të ndërrua, u përfunua tuneli. Po, kur u vëllë, përse, që është të ndërrua nga ju? u jështë, të, të ndërrua 255 milion euro e të rruga. Po. Traseja nga farë ka një buhap, jo përësishtë, kjo nga farë ka kurse nga i banë elbasan, bashkë me tunelin, dy tunelet, uh -huh. që së bashku bëjnë, bëjnë, mbi bëjnë, bëjn, në bëjn, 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 kilometra, u bëjnë, në bëjnë, Për që ka ndohë të një? Mm -hmm. Për këto 7 kilometra, për këto 7 kilometra, qëmimi i rrugës ka shkua në 400, nga 255 milion euro, ka shkua në 432 milion euro. Që të gjitha me vjedhjet që kanë bërë. Dhe sot të... Rruga nuk u bërë, apo ja? Udhoh? Rruga nuk u bërë me këtë qëmimi. Nuk u bërë rruga. E bërë të me ka që se 200 milion për të 7 kilometra prit, tani do i pa, tani u kërkon uh, uh, aktori, ja u kërkon edhe uh, një 50 milion të tjera. Gjop në arbitrar. Dhe do ja u marrë, dhe këtu do jemi. Do ja u marrë. Pse ja u merë këtyre? Në qëfar viti ka ndodhur kjo, Fjeri Feroni? Urdo? Se ka pas dhe akuz të ngritur për këtë rrug. Kush, edhi kush ka qeni akuzur? Një nga të akuzurit është e kje, vlor për, po afrim, që Edi Rame e qojnë vlorë për afrim qendro, Afrim Qendro... Po sa ishte një zyrtar, ishte drejtori... Afrim Qendro, ishte drejtori, pa, drejtori pa, Arshës, i Arëshës, i cili është një, është një progonatas, i vetë mi hajdut që ka fshati progonatit, se s'ka tjerë, është fshati ndërshëm shumë, edhe e të e në vlorë për të zëvënsuë, se i thotë, këtë do jetë, këtë afrim... Se afrimi mbushi, mbushi, mbushi thesin me euro me te. Autori unazës, edhe unazës. Ja, me 22 milion. Në këtë rast, po e përmëndi dhe nominalisht, a i ka qënë drejtor, ka pas e pror, tender Ku? nuk e prokuron drejtori. Vetëm drejtori. Drejtori jo, është një firmë, jo, një të, opinion. Në rrugë, në rrugë që ta dishë, është e vërtit që, por a i është firmë kërësore drejtorja rëshës është për rrug të shkryesorë. Këtemi pak të fushanta. E një mund dhe baluku në këto nuk, afera, po është tjetër punë pas taj. Nuk mund, nuk... nuk <laughs> e prita, e me, nuk, farda, e prita e pak, e pak me habi që nuk gjeni asë një gjithë mirë nga rama. Po qëfar të gjeju? Edhe pse aji kote fundit ka filluar qëfa që një lojvë lërësimin dhe figurësuaj. Jo, problemi është... Dhe nuk përthejmë për diversion këtë, se e ka thëmë vërtetet. Nuk kemë hoj kujtë po si mund të pranoj unë, si mund të pranoj unë, që aji një asë mas 8 vitesh nuk ka përfunue akoma një pjesë të mirë të projekteve të mija. Nuk ka përfunue rrugën e arbrit, por rrugën e arbrit absolutisht brëna 3 viteve përfunon të 100% dhe lash zdo gjë gati me financim. Dekor, Kishim... edhe ju ndë një 8 vjetë, vjetë urdo? Ndë një 8 vjetë dhe ju në pushtetë. Jo, unë vetë unë nërtova gjysh me saj. Po, dhe dhe pati tërmet, një vit pandemi, tërmet dhe dhe pati një vitë pandemi, dhe rrugë e armët është duke përfunduar. Tërmet pati në 2019. është duke u përfunduar. Po, hajde të amarim 7 vite, ati marim 7 vite dhe atarë, ja heqim tërmetin fare. Heqim tërmetin, s'ka për asë Jo, Kjo dhe korte, mora përgjishin që nuk gjeni asë gjithë që tja vlerësoni në këtë të të A të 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 një rrugë e të që të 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 Sështë kërkum, pse këto? Pse ndodhë kjo? Problemet me pronsin, nëse, nëse ashtë më kujtojët saksisht. Ida, si, si, unë të se të rrënë sekretin, pse? Pse? Ne u ujipim tenderi, me kush që pa përfunua 70% të punimeve të këti tenderi, nuk merë tender tjetër. Kurse këta u marin 30%, i api dhe tenderin tjetër dhe marin 30%, dhe së nërtojët asë janë. Ku është rruga me tjupësija? Ku është rruga kardhijçë delvin, Ku është? kanë shkuar pes herë atje, aty ku ishte është. Po, ja pra. da, dalim pak se po në ndjekin nga gjithë Shqipëria, sot, mos po, mbeti me vetë po. me, me, po. me këto akse. Uh, zoti Berisha, ju besu e kënë ndjekur fushatën, në dy javët e fundit, uh, Edi Rama i ka bërë një thire, një ftes për bashkëpunim në lëzim bashës, por me një kusht, që të ndahet për jush dhe Zotit Meta. Tani. Si jeni i lidur ju me Zotin Meta? Tani, dalun atë. Uh, Edi Rama për e që që e ka kontraktuar kompleksin e saliut dhe faktikisht zoti par për te është paraja, zoti dytë është salibrisha. Pa asë që diskutim. Nuk ka. Sa që i thëm, i thëm vetës, por këj njeri, pa, au, a fitoj zgjidit këj, a bë kërëministrë këj, dhe unë i ka, unë humba, Mm -hmm. Po si Vetëm këtë moment, vetëm këtë moment po të mendoj, këj duhet të qetësohet. Nuk qetësohet, sepse... Pa i këtë po thotë në faktë. Sepse, sepse shane, nuk qetësohet, a themur të A keni ikur një vërtet? Sepse në, në embryogenes, mm -hmm. njëriju, njëriju i pamundur, mm -hmm. po themi primitivin atë ko, po sot jo, po njëriju i pamundur, adhro dhe hynizon forcat të cilave s'ka që bënë, dhe thotë në këtë mërë mund të mbrohen për e tyre këtemi dhe shumësia e përëndive e zjarit e erës e tymit e këtyra atyre. Këri ka ndohë aty, qaj do me me, me lullëzim bashën, e shef si varmis, sepse e shef që këj gjenerat tjetër, e shef që këj është i shkolluar të e shef që këj po vjen, edhe këj është që i, këj po i dhe tani, tani thot, këj Exactisht nuk është... Exaktish këto thot dhej. Po, po, nuk është thot këj. Po, duhet ndahet nga ju thot, këj për thot për nuk është A i shtë ndarë për e meje, këte e din gjdo njëri në Shqipëri, që është absolutisht, a i është udheqësi i partiz demokratike dhe opozit shqiptare. Por Edi Rama është në denial, si që më honë largim në salibrish nga kërëj dhe me mënë se unë jam prap kërëj uh -huh. dhe fajet i ka mu dhe silit si opozitari im, a shtu më edhe atë që po i bënë varrin politik, se jo, tjetër, varrë nuk i bënë, a po varrin politik. T Kështu që është... A mund të jetë vërtet i vetëmi që vendosë partinë demokratike zotë basha duke që ju aty i brënda? Absolutisht, unë po të garantoj që ndikoj në asë një vendim përveç se atë që i kërkon këshilën time. Unë ja e pëshilën, shumë herë e mërë për bazë, shumë herë se mërë fare për bazë. Dhe e ka gjithmonë me një me, dhe kur në njerë, nuk kam insistua dhe nuk insistoj që këshilla ime të shnërojët në vendim. Jo, Nuk jam Ka... unë E, e këptoj, kandidimi tuaj në këto zjedje në Tiran një e bëtë fakt të kryer. Unë? Jo, unë ember... do të kandidoj, do të jem deputet, do ti them zotit bashka jo, ku do jem. Ja, aj sigurisht që kjo ishte biseduar dhe aj e thaj vetë në, mm -hmm. në, në një opi... në... emision, të, nuk nuk emision media. në oh. opinion dhe unë e kam bërë publike kur i bëri publike partia demokratike emrat ju pyeti, ju konsultua zoti Basha për listën e kandidatëve? Jo, absolutisht jo. Ja u them me nërë absolute. Edhe modelin, shiko, Ilva, a i zjodhë një model, që ne nuk e përdor kur. Modeli ti mori nga konservatorët britanik dhe republikanët amerikanë, mm -hmm. dhe ishte modeli primarëve, i pa apikur, ne kemi apikur primare direkt për kërëtarët e bashkive, asë njërë për debutet. Dhe këj, pas i bërë një përzgjedje të 1.600 kandidaturë. Kjo komisioni që më pas antari u zjodhë vetë kandidatë? Komisioni, mirë, komisioni që për zjodhë 1.600 kandidaturë, këto kandidatura i qoj të gjitha në bazë dhe votoj gjitha në Kështu që lista kësaj herë, në fakt, lista ati ju dorzue me 320 kandidatë, mos gaboj. bojë. Ky vetë, A është kjo një loja Libije, një mbrojti që po i boni Zotit Basha për lista? Jo, unë po thëmë cilë është procedura. Se zgjodhi komisioni? Jo, Jo, së thëmë se zhjodhi komisioni. Se kishte jo, emra që u jo, përjaçtuan jo, nga komisioni jo, jo, dhe sot janë në listë. Jo, nuk, list. nuk thëmë se zhjodhi komisioni. Komisioni bëri për zgjedhjen e listës. Naturisht këj vetë, kishte klauzolen mm -hmm. që 20% do i ketë kryesia partijës demokratike. Që pa në ka kjo listë nga jo e 4 vite më parë? Shumë të malë. Lista e 4 vite më parë, themit vërtetën, absolutisht është bërë krejtësisht nga kryetari, nuk ma i ka ja ka njoftu e krysis, apo një grupit vogël. Kurse kjo është lista më transparente, ja u them këtu... Po flasë n... për përbërjen më sakt, për cilësin e listës, për emrat, për ata që më marim pjesë, jo jo po, formaliteti, jo mënyra se si është prezentuar. Në fakt, si list, është lista për cilën, uh, si që keni vuru, si që keni konstatuar dhe ju në media, mm -hmm. ka patur kundërshtit në të pakta uh, se gjdo listë para rendëse. Mm -hmm. Dhe ne kishim një proces, gjatë për jutës kur drejtoja për dënë, dhe një proces nuk mund të themë se si shte transparent, por ama nuk i haroj edhe rastet kur me grumulloshin aty protesta para se <gjate> për filanës dhe për, për tjetërin. Kjo nuk ka ndohë kësa herë, në asë një rast, nuk. Uh, zuti Berisha, në rrasë se nuk ndodhë ajo që ju thatë që shikni dhe që pëndodhë në 25 prilë, pra nuk fiton në sjedhjet Partia Demokratike, cili do tjetë fati i lullëzim bashës në Partinë Demokratike? Tani, e vërteta është që njeri ju duhet përpi që të imaginoj sa t'i shkoj imaginata, po kur imaginata nuk i shkon se Edi Rama mund të ketë mandat të tretë, ose mund t'a ketë atë vetëm kur të, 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 të gjinën eskimes në shkretir, atër okay. kjo nuk mund të them. Kurse, që Dali në imi... Dalim nga kjo këndë vështrim. Një lider që për herë të tretë nuk e siel do të partijë në pushtetë. Që në duhet im ësht... i, i, Ju e dini, që në imi im është gjithë një që unë kam vëndorheqen si mas një... Si mas një po. Por se cili pas taj bëzidhën e ti. Pra ju e kene vendosur standartin tuaj? uaj? ka i po, ka qenë standart i, i personal. Nuk mund të themë se standart për... Po. Por u shof as njarë, doan shof që i Lulzim basha, faktikisht do të qeli një loj një, një loj të themi ere të re, në e re në pushteta, topë, një loj si në Kosovë. A e vutre ju reagimin e Aleksandr Vucicit? Do këthejmë te, e kam pyetje, jo, duat në duza, duat në bedem pak këtu. Uh, tek zoti, zoti Basha dhe Fati i ti në kryet partiz demokratike. Uh, Përveç listës, pati dhe një diskutim për para përfundimit të afatit ligjor, për Dalin apo jo në një koalicion të përbashkët me Lesein dhe Maleazet po, e tjerë. Cili do të kësheqen opcioni më i mirë, si pas jush? Dalja bashk apo më vete me Lesein? Unë isha për Dalje bashk. Sepse sondajshet po, sugjeronin po, dalje, dalje të përbashkët. Po. Por, por me sa di unë, Leseia uh, mendonë të se kjo mund të krionë të, të një problem shumë në identitetin e partisë dhe kjo ka... Pra ta nuk si partia demokratike... Jo, si të gjukoj unë këte amë, mm -hmm. jo, në base, sepse faktikisht leseja, të theme atë që është një partijë e majtë, nuk të theme se së është partijë e majtë, është partijë e majtë, edhe kjo është, kjo është, kjo është, a e ke vore të ti, se si meret nga mjështë në darkë meret me pikrisht, mm -hmm. se armiku i brendshëm, kurën brëna sojt, është më i egri, dhe i pranojnë nga mjështë në darkë meret me i njërë E keni dëgjuar besoj, presidentin Meta, kur thotë se nëse Rama merë më shumë se 71 mandate, do t'japë dorheqen dhe do t'jetë kretari opozitës. Si e komentoni, si e shihni këtë? E është një shprej e për ta të mërua ramen më shumë. Për ta të mërua ramen, dëmonë, për ta diskuraju ramen. Nuk ka në një... Rama fiton 71 mandate, dërheqen, nuk do t'jetë në opozitë. Nuk jepë dorheqen, presidenti, presidenti respektonë a fatin... Ramen apo bashën, kë po parelemëron me këtë? Jo, ajë No, nuk jep dorheqen, është një, një betim pak si i pashtu, të, opozita. është betim politik? Nuk e, sepse. Se kjo politik Sepse në një rast të til, askush nuk e din se, se, se qëfar zhjilim është do ketë. Qëfar zhjilim është mund të ketë? Kjo nuk e di, së mund të them, nuk mund të parashikoj. Uh, nuk e se së mund të marrë e dirama, po aje, aje që ndë më thamë, ka që të pa mundur marrën e dirams, Sa, sa e mendon edhe lajgjimin e po, ti? Po. Si pas ekspertve zgjedor, ju keni bërë një interpretim të shkëllqyër të këti sistemi të rriqe, keni bërë bashkë me Zotin Rama në 2008-ën, në zgjedet e 2009-ën, dhe kur uzbatua për herë të pare, keni interpretuar shumë mirë në qelizë, në, në, po. në teren, dhe bët një koalicion që ju dha atë, atë rezultat. A jemi në këto nivele, është kash po kash e mënqur mënyra interpretimi që i është bërë për mes listës të Zotit Basha? Jo, lista Zotit Basha shumë e mirë. Unë sistemin e kam brojtur dhe unë prapequj sepse unë besoj se të gjitha krahinat duhet kënë përfajsos të tyre. Se qëfar ndollte? Nuk më vinte mu mirë që shkonim në parlament dhe na fushkluja gjerë në, në konispo, gjerë në, në vërmosh, ishin apo jo dy socialist në pushtet. Në një kokur socialist kishte. Nuk mund të jetë ashtu. Ose Veriu, ose Partia Demokratike ta zam nga supozoj nga firi në në ajo ishte e gabuar për mendimin tim. Dhe sot ky sistem për në vlerësimin tim, uh -huh. pavarësisht se kritikojnë e bëjnë, po unë e quaj se ky e përmirësoi parlamentin si përfaqësi, them pastaj. Si u duket kjo vota preferenciale? Keni një pritshmëri sa vota do merrni ju? Jeni i katërti në listën ah, e Partisë i Demokratike, pesti, i, pesti, i pesti në Tiranë. Kjo... Uh, Edi Rama e ka, ka invalidizuar këte. Pse e ka invalidizuar? Qërë ka bërë? Uh, në pamjet parë të duket shumë i drejtë. Por nuk është i drejtë. Se ti mund tjesh ta supozojmë i i zeti uh -huh. dhe ti merë 8.000 vota. Por në qofë se ose 9.000 vota në qofë deputetet e parë, në listën e sigur, për në listën e parë, në danë dhe me numër më të vogël vota, është ti nuk futër në parlament, sepse ti du të marrës 10.000 vota. Edhe kjo është një regull, kjo është një lojë gje e pandërshme, për vlerësimin tim. Keni ju një përqëmërit të ojen? Jo, Sa, vota, nuk kam... Sa vota, mendoni, dëshironi, po, po kërkoni? <laughs> Unë i bëjthiri gjyëtare të votojnë për deputetin që duon, dhe shprem një njojë për ata që do më votojnë. Zoti Berisha, për parës e të kemi një shkëputje shkurtër pa. dhe të këthemi të këpjesa e dytë, ku do të plasim edhe pak për Kosovën, Zoti Vucic, e temat dhe tjera. A patin do një moment për para vendimit për të qënë në listën për deputet në partinë demokratike, gjatë le reflektimeve të uaja, për të mos qënë më pjesë aktive në politikë dhe në parlament? Jo, nuk kam unë një moment. Unë kam një parim, që kujtoj shdo ditë, Mm. Një fjalë të edhbën burkës, e keqja nuk dorë, as gjë më shumë për triumfue se sa indiferencen e njerëzve, kështu që unë s'mund jam indiferent dhe një kohë kur vendi për balet me një të keqje. Kjo është e vërteta. E vërteta, mi gjatë ka dhe një shprejt tjetër që nuk e di autorin, por ne nuk e vendosim kur lindim dhe që rrethan avim njetë, por mund vendosim daljen tonë. Nga, nga skena. Ju e keni menduar vendimet. në një moment kur do dilni? Unë i ka marrë vendimet e mija sëherë ka ardhë koha. Unë nuk jam njëri që s'ka marrë vendime për vete. Por kjo është një e, absolutisht vlerësoj në gjdo kohë. Por kjo është një, një situat të cilin e kam gjukur që unë e, duhet vazhdoj të bashkëve të tjerë, naturisht ja zhdoj funksioni drejtuos, nuk kam marrë, nuk marrë dhe nuk do të marrë, kjo është 100% e sigurët, Uh, uh, kontributin tim. Zotë i Berisha Mëllion, e të pyës pak për uh, dy partit paktën, po ka dhe lëvizjet e tjera që dole në një farë mënyrë e konsideronë si të dale nga partia demokratike, uh, lëvizja për ndryshime zonjës Topalli, bindja e patozit. Uh, a ju vjen keqë që pas 8 viteve në opozit, partia demokratike nuk arriti të bleth uh, në logon e saj këta eksponent të partisë demokratike? Në fakt, mirë do ishte që ata tishin koalicion, nuk e mohoj, normale, por ata refuzur. Partia Demokratie i ofroj atyre në koalicionin. Mirë I të po i një formular zonjës Topalli, stopale, për edhe, të të Tani, formular e kemi përsku të gjithë në aty, sepse formulari është i burokraci. E një dhe zëti basha ka përcu formular? Nuk di për kretarin, por ne të gjithë që të gjithë. Formular duhet përcuar, nuk është një. Por, zonja Topalli pali, edhe pa krimit, krimit partijës, me statut, ajo ishte mm -hmm. antare kështëllit komtar të partijës demokratike. Pas ta i kryoj partijë e saj, për sëri u bëftesa, refuzuot, sepse deshen të provohen qka në këtë sistem... E shikë një si një mundësi që mund të dëmtojë partijën demokratike dalja më vete e këtyre dy partive të reja? Tani, si që të regojnë polet, partia demokratike ka bërë një rritje shumë të madhe. Mund të ishte dhe ma madhe, po të ishte dhe këta, mundët, mund të mm -hmm. them që jo. Por, uh, kanë bërë zhjithë dhe tyre. A me se mund të të reqin vota dhe të prishin pun, edhe për shkakt sistemet që thash? Unë me dojë se vota, vota, uh, gjdo parti të reqin dikush më shumë, dikush më pak, vota nuk di parti që futët në listë dhe së të reqë vota. Mm -hmm. Por sa do të reqim, këte nuk mund të them. Këte nuk mund të them. Mund të përdojnë mandat në majsa i njëhni ju, ju i njëhni, edhe si politikanë, edhe si statura. Nuk kam nëjnë parashikim të tilë, por të gjitha mundësit janë të hapura. Ata në fakt kanë lënë të hapur një mundësit bashkëpunimi me partinë demokratike, nëse vjenë pushtet dhe do duhet të bashkëpunoj dhe kërkohet bashkëpunimi me ta, por me kush që të mosjetë zoti basha në partim demokratike. Në faktë... Nëse vjen kjo ditë, kjo situatë, që duhet bëjë zoti bashkë? Duhet të, dhe, dhe të një fjallë, se kjo është pak e... Në qofë se ti i thua fitimtarit, që të vi unë i këti, nuk është shumë e, e mire studiuar kjo, në vërësimin tim. Nuk i thua të ati që ka fitua zjedjet, po që ati thuot që unë jam i gachëm dhe kërkon të të shtri i dorën e bashkëpunimit. Por në këtë, në, në këtë kontekst, njëri që të thot fitimtarit, i këti që të unë të bashkëpunoj me... Kjo së mund të nëllë, jëmë. Pyte fundit politikë, po, përfundojnë. Po. Sepse fitimtar e fitimtar, dha i ka një përgjësi para gjitha atyre që kanë arritë fitore. Qartë. Pytë e fundi politike, parë se të ecim të këtemat e tjera, si është një rolin e presidentit Meta në, në këto, këto zjedje? Po mronë kushtetutën, sepse Edi Rama si un, po dhunon gjdo ditë kushtetutën. Si po e mbra? Me të gjithë qënënimet se presidentin nga Miezin Dark vigilon për shkelit të kushtetutës. Dhe është i detyruar në një ko kur gjithë është e kapurë këtu, dhe është në dorë të Edi Rams, ati nuk ka nge gjithë tjetër vetëm të përdor autoritetin e institucionit ti të pakten për të denansuar ato që po ndodhin. Nuk ka këtu, duhan, as një loj tani ndodhin përgjakjet. Në të gjitha rastet del që problemi janë është qeveria ndodhin blerët e votër, ndodhin gjitha. Pra me i fjallë, prezidenti po qëndron dhe i Nuk ka asë një, nuk, nuk po bën fushat prezidenti. Për ku Po tjetë për fushat, nuk e di a e ndimon, apo se ndimon lësejnë me, me, me këto. Pa i nuk mund të qenrojnë. A bisedoni ju me Zotin Meta, a takoheni, konsultoheni? Jo, këto kos kam për po bisedoj dhe takohen me te, por këto kos si jam takovë, kam gjitha kohë që si jam takovë, po bisedoj e për gjitha kohë. E pyta në fakt Zotin Rama, mbrëm në intervjist, qëfar ndodhi me sti dhe Zotit Meta dhe a im tha reforma në drejtësi? Zotit Berisha, a mund të kem një një vlerësim tuajnë për reforma në drejtësi? E kam për vlerësimit ti, no. janë për piekull me të gjithë mundësit në e mija që kjo reform të ndodhë. Jam i binur që një kontribut modest, gjerës a janë votuë u shtetuta, e kam dhe unë aty. Mm -hmm. Sepse unë, si ish president, librin më të ledzurën bitok kam ku Gjithmonë. Dere ke votimi jemi dhe akord, po. të këzbatimi. Të këzbatimi, vim të këzbatimi, jo. Ne undam për qeshtë e vetimut, nuk ishim kuna vetimut, ne e për vetimut për politikant, jo vetëm për, dhe kemi qërë ligjin, por ne ishim për vetimut nga poshtë lartë dhe jo nga lartë poshtë. Mm -hmm. Nga, jo nga lartë poshtë. Tani, e kam thonë më shumë për sëritur, se shpesh her, kishte, në njëherë, njështë pa, dhe medle, që përsëzin si automat, se jo këta kanë frikë, jo ka, kanë shumë, unë i kam tha një gjë, edhe kam përsejtë shumë, edhe koha do provoj. Një drejtësi e kontrolur është drejtësi e paralizuar. Drejtësi e kontrolur politikisht është drejtësi e paralizuar. Nga kush kontrolur e aktualisht? Nga edhi rama komplet. Në qofë po marim, marim e sa ka spaku? I bëri dy vjetë spaku? Një vit e gjusë. Përfa. Një vit e gjusë. Pa. Në një vit e gjusëm, ishë përkurie e krimive të e pa kryur nga unë. Jo, se kam kryur, unë e gjitha. Mm -hmm. Por e kryur nga qeveria me pashme dhe komunitet nërkomtar. Në një vit e gjusëm, në 16 vëtë muaj, qeverje krimi e krimive të rama, përkurie, ka prangosur dhe dërguar para ligjit, para gjukac, njimi e pes thjetë antarë dhe kryetarë bandash në mënyrë absolute pa asë një cedim. Dhe u denuan bost e bandave, pjesa dërmuse e tyre me denime për jetë. Qa ndonë tani, më falë? Po. Qa ndonë tani? Një pjesë e tyre janë liruat, po liruat në do ditë. Nuk është kryuar ende BKH, ja? Që do bëjë hetimin për... Nuk është kryuar Nuk është fare që justifikim. Që jo, më fale, nuk është justifikim. Jo, është fakt. Jo, u të themu një themi gjë unë. përfunduar përcimi o përcerve gjysonë. Pse për cimi, e themu në Në vitin në vitin 2000, një menë që në të në në dy këta kishin antarët e kërësis i qonë kërëtar gjukatash. Kërëtar gjukatash. Dhe qëfar bëri njëri për i tyre? Që së shpo. Njëri për i tyre, me të e gjukatë e kushtetuar se dushkun. Dhe qëfar bëri i pastaj? Shqipria morë një raport nërkomtar që i në thoshtë të Shqipria është i vetë i vendë botë me sistem katër shkallës, drejtsie me katër, katër shkallë drejtsie. Mm -hmm. Gjëja me qësha rake. Kështu që atër unë pash se drejtsia e kontroluar politikisht është drejtsie paralizuar, nuk funksionon. Dhe unë ju garantoj që nuk funksionon. Shiko që anë me... Po kur e kontrolonit kërë ju ishti në pushtet, si u dike? Absolutit, kërë kam kontroluar unë. I, më falim, shumë bukur e the. Theodori Salakun, kërë kështë e prokurorin? Në vitet e mjatë pushtetit, përkuria ka qenë e Theodori Salakut, mm -hmm. përkuria ka qenë e Inarams, Qëfar kontroli kam patur me në rama? Edhe u qëfar mërëdhenjët janë të njohra. Së gjendë do të kur. Po tani një kë kontrolon rama? Kërëtar në dëjtorin e spakut? Pa preja me prokuror, me, kë? me Betingu, këto... Vetingu, komisionet e vetingut, ku janë dhe ndërkomtarët bënda? Cilë, cil vetingu, e një lagaqë është promotori kërësori vetingu. Me edhi rama, po, po kë, në përmet e një kër lagaqë. Kërë shumë florizëm, fakë, ku shë Si, si të provohet kjo? Si të jathemi publikut apo dhe atyre që janë të po, përshirë në kushtetut po, në dërkomtarët që është tukë? Sepse publiku tuk. e shef që njerës të cilët kanë kanë pa diskutim një paregullësi por shumë më të vogël se sa një tjetër që s'ka kra a i nuk kalon vetimun kjo kalon vetimun dhe këto janë bërë një sërin rastash në media publiku e shef që cilin donë edhirama Mban, me Engjo Lagacin, gjithmonë atë e përdorë, dhe tjerë t'i largonë. Publiku e shef, se tre drejtusit, tre drejtusit, kryesor të institucioneve të reja drejtsis, janë në shkelje flagrante të kushtetutës. Janë apo s'janë, lezoni nenet. As njeri për i tyre po të respektorëshin nenet, nuk mund tishin aty. Dhe aty, aty janë vetëm se ka këmullet i rama për të mos thanë pas taj rast e tjera që u përfolen... Kanë opinionet e Venecia, se cilët e kanë toleruar atë. Sa po e mrun, u uh -huh. folen dhe për gjusë milioni, për 300.000 euro, që morën hotele. Se duat të dalë nga kjo për e fundi. Unë nuk po merë me këto, unë po merë me rezultatin. Cili është rezultati? Rezultati është absolutisht impuniteti në shkallën më maksimale. A ju vjen një keq, kur ndoshta dhe në studio televizive, në analiza, të ndryshme, apo dhe të faktorin ndërkomtar, emri ju e dhe i zotit meta përdoret përmëndet shpesh si faktor që nuk e kanë pasur shumë për zemë reformën drejtësi? Të, të gjitha ta që e thonë këte, ma shtrojnë. Ma shtrojnë. Pse? Kam shtetur në mënyrën më të fuqishme në shimet kushtetuse. Mm -hmm. Jam da aty ku nuk ka njërim bitokë që mund më thosë është i drejtë vetimu top down. Vetimu bottom up, është vetimu që se vetimu top down, i kryoj Shqipërisë Shqipëris 35.000. E kuptem, ashtu e votuat? Ashtu e votuat? Urdo, jo se votuam ashtu, jo atë se votuam ne, aty unë damle. Jo, për njeni, po tani është e vjetërë, se zhëtë mërë me të. Tani është e te Merë dhe në zyrë muë. Merë dhe në zyrë, është kërës mund të odi. Kërës ju erdi? Dy ambasadorët dhe më kërkuan që ti më mështesë. Jo, kur s'mu mështesë. Si kundër nuk kam mështetë diçka tjetër, sepse ata donin ti përjaçtonin nga e drejta për t'u anë kuën gjukatë kushtetuse. Jo, këtë s'mu t'a bëju. Unë jam njëri për i për drejta të njëri. Jeta i politike ka fillu me drejta të njëri. S'mu të ratoj vetën, unë am Ka që gjithë problemi. Por, por, i lam të gjitha. Të supozojmë se unë u gabova. Mm -hmm. Por, cila është praktika? Qëfar thonë shqiptarë sot për reformen? Thonë që presin Jo, si jo, e përkuma zi. Përkuma zi, studime që si kanë bërë Dhe unë studime të zilat i, i, i kanë citua gjithë media nërkomtare. Të regojnë që i ka një rejnje dramatiket besi u shmërisë ndaj saj. Dalim nga kjo qështje, e mora përgjigjen, Zoti Brisha, Emri juaj u përmënd në një deklarat disi surpriz në Shqipërit të presidentit të Serbis Aleksandr Vucic në lidhje me zgjedhjet, po e citoj paka shumë, a i tha se pëndishte disa sondajë që a i referohi për një rezultat të afert 1-3% me disë partisë socialiste dhe partisë demokratike, çka tha që e shite me shqecim këtë. A i e tha këtë në kontekstin se pas lullzim bashës si pas vucit që ndronë sa Liberisha dhe ju edini, e dini e gjithi historia pasaj nga veri ju i Shqipëris me gjithë barën e skaluarës, por kjo është është e tyre, sigurisht që jam krenar, që jam pengesa e tyre më e madhe për Shqiprin e madhe. Tani, padroni zbuloj argatin. Qfarë thaj? A i tha egzakt atë që thote dirama. Pra a i lezoj një deklarat që i shkonte për shtate diramës. Për men të veriu të cilin e uren e dirama, pra, sepse qfarë ka a i me veriu? Pra, së fundi, Vucic është shumë i tronditur nga fitorja Lulzim pashës. Sepse në nërfund nër politika e argatve të Beogradit me Albin Kurtin në, në Prishtin dhe me Lulzim Pash në Tiran. A mund t'i ma gjithë, sotu më kisha një gazetar në, në, në zyrë. Dhe a ishte të mërësisht, është një gazetar që ka në Shqipëri shume i uoj. Uh -huh. Ja shë zakonisht e pa qartë për mu, si ka mundësi, që u kryua kjo, kjo konflikt, konfliktualitet ka që madhë mi disë Tiranës dhe Prishtinës, mi disë Edi Ramës dhe atyre. Po si ka mundësi? Ka mundësi se kjo ndjekë porosit e vëqicit, është kjo është argat. Se në ishe mundësi, nuk mund të ketë kjo. Tjetër, ka një problem uh, vëqici me lëzim pashërën sepse ndryshimi i, i lidershipit në Shqipëri dhe në Kosovë e bënë kombi shqiptar me dy liderë të tëri, mm -hmm. të një gjennate kaj tjetër, kur saj vetë është një ish gebels i Miloševiqit, Ministri Propagandës Miloševiqit, ish bodyguard i Sheshelit, mundja qoj fotografi dhe, dhe videon që i del me automatik në, në Bosje, kur thosht dhe që për një serb të vrani 100 musliman duhet vritën, kjo është, mm -hmm. apo kur mirë të nismen, një shtëpi për mladë, kur kur drejësia nërkomtare kërkon dhe të katër anë ratë komadishtë, kjo të është e, u bëndë të thirë e sërbë dhe gjë një shtëpi të fshejmë vladë, kur kjo lullë bashën e ka dhe frikë për për një tjetër, sepse ka fillu një njësëm tani. Për të arquë e dhagë vëqishin si kriminell lufte, që ka fakte plotë, sidomos kjo, një njësëm, një, një shtëpi për vladën, kjo është obstruksion justice i, i drejësisë, dhe ka frikë se mos basha i bashkot kësaj nisme të disa politikanëve tri e Europian që i pokërkojnë me të drejt që vëqic të përfunoj atje ku ishte shefi ti, shesheli. Uh -huh. Raman Fak tha që nuk ka komunikuar së fundmi me Vucic në intervjisën e mërëmshme. Ma dje e vlerësoj sa ishtë i mërzitur me aeroportin e Kuksit dhe ekspozitin që është hapur aty për ndërë të ushtërisë shrimtare të Kosovës. Dhe në i famë njëre ju bërë ndërë juve ma atë deklarat që bërë i opozitës. Tani tani në takim, në tani më në takimin që thotë ramat katër syve, në fakt, aty ka qenë dhe Danioli Sherks, kanë qenë gjash sy, kur ta Beograd me me me... Vucic. Vucicin. Mm -hmm. Kështu që rama, ullëzimet, i merë nga Danioli Sherks, gjdo ditë, nuk metet pa, pa sinjale nga Beogradi. Flasim për ju, për, për ju personalisht, për edhe për Zotin uh, Basha. Vucis tha se ju doni Shqiprin e madhe. Dhe pas uh, jush është, uh, pas bashës jeni, jeni ju. Qëra që ndrimi keni ju për bashkimin komtar, për tezen e bashkimit komtar? E kam pyëtur edhe mbrëm uh, kërëministrin uh, Zotin Rama, a i tha që nuk do të shprehet deri pas 26 aprilit. Albin Kurti ka thënë se nëse do të ketë një referendum të tjilë, nuk do të votoj. Po, po vota e se liberisë është, si do të ishte? Spari, do të themi një dëvërtet. Termi Shqipëri e madhe është fabrikacion sërbë. Në qofë se ledzoni, për periud e kriz lindore, kur u kryur që eshtja Shqiptare, ata e mohonin, kombin, e mohonin edhe termin Shqipëri, por nuk fisin kur për Shqipëri të madhe. Jo, as kush se mohonte se teritorë shqiptare nga prendoria otomane ishtë ndarë në katër vilajete, si pas dëshirë saj që këtat mos mund kryonin një njësi autonome. Kështu që Shqipëria madhe është një fabrikacion i Beogradit për të mbuluar për pjekin e tyre për shërbin e madhe. Tani... Pra, ba, një, pra, një bashkim, i, qëndrimi për bashkimin e Shqipëris me Kosovë. Tani, tani, duke thënë këte, unë e themë në mënyrët pa diskutushme, që ideali bashkimit kontarë shqiptarve është një ideal i përjetë Sepse, a i që është bërë, a është bazuar në racizm etnikë, në racizmin fetar dhe në po po, dhe në ambicjet pra është baru, është bazuar në parimet më të Kështu u kryu e qështja që Po, po, pra vota juaj e do t'ishtë pro një referendum për të bashkimin? Tani jo, tani vim të, po. po. Tani vim të kë bashkimi. Qështja që kështjiptare nuk është me ajo që ishte, Kosova është e lirë e pavarur, Shqiptarët Macedoni ka një gjenje krejtjetër e më radhë, përsëri, përsëri, ato linjat e atyre padrejsive në betën, si ku e të tjerë. A mundët shqiptartë sot të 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 marrin veprime për bashkim komtar pa bashkërendimin me ata të cilet janë shareholder, janë aksioner në lirin dhe pavarësin e Kosovës, unë jam njëri i parimit partneritetit dhe lojalitetit. Unë këte nuk e, nuk, e, nuk e kshiloj dhe për vetën time, unë një hap të tilë nuk do të nërmirja. Qarë do të bëja? Mm -hmm. Ka një qinë vendime, procedura të cilat mund të bëjnë, që të dy qeverit mund të nërmarin, dhe të bëjnë që absolutisht a kufi të jetë mëj paransishmit paransishve. Një ditë, kur partnerët të bindën, kur fëqin tanë të mos të qlirohen nga albanofobia dhe të mos shofin se ata kanë, pse kanë albanofobinë ata? Ata kanë marë toka tona. Ky është burimi i albanofobisë të dyre. Ata të mos të shojnë që një padrejtësi që është bërë, është më mirë të korrigjohet, atër shqiptarë mund, mund vendosin për bashkim ose për që të duhur Po si qytetarë, e kuptova si politikanë linjen. Si qytetar si do të votojt, nëse vota si do tishtë, nëse kishim një referendum? Unë jam rritur me kur me iden dhe ideal në bashkimit komtarë. Unë e kam lanë këte, këte ide dhe kam kur Kosova, mm -hmm. kas, kur Ibrahim Rugova, në mesurizitin më të madhë, ka parashtur projektin e Kosovës pavarur. Unë e kam respektuar atë. Pra, tani me pyet ju mua si do votoni. Po. Jash kontekstit, Uhum. të partnerve nërkomtar, unë edhe si gjyëtar, nuk nërmirja veprim, pse. Do të themi gjë, që ne mbetëmi përjetësisht të detyruar nda e atyre që vendosen dhe të shtiru në Kosovën. Uhum. Kosova e, bëri që në e pamposhtur, bëri një luft nga më heroiket për shtiru në saj, por Kosova u shtiru në shtetët e bashkura dhe alianca atlantiku të veriut. Pa ata, Kosova nuk mund të shqerohet. Minutat e fundit në emision, Zotë Berisha do doja të pyesja për fenomenin vetë vendosje. Një parti e, e themeluar në Kosovë garon në me kandidatë pavaru në zjedit e 25 prillit. A si shikoni si zhvillim së pari dhe a shikni që në të artmen mund të ndodhë kjo një parti shqiptare e shkonë Kosovë dhe në asiltas një parti e Kosovës vjenë Shqipëri? Shumë pozitive, unë e konservit pozitivate, plosisht. Edhe përfshirën e albinë kurtit në fushat? Asgjë, ne em një ne një kom. Për ne mund thash, janë me qinra vendime, akte, procedura, të cilat mund të meren duke respektuar statusin nërkomtar. Nuk këndalon asgjë që u dhejtës politik të vind të kryojnë partinë në Shqipëri, si këndër të shkojnë të kryojnë partinë mm. por me, me përfajsim atje. E, ne kemi një problem të mërësisht të, të paprenushëm. U përja shtu emigracioni për sëri nga... Na... Shiko, e, Ilvan, jemi i vetëmi vend, i cili nuk lejon emigracioni të votoj, dhe është absolutisht e edhirama, sepse unë 2013 bëra përpjekit më të jarëzakoshme dhe refuzoj njërë kategorike duke më kërsnua me bojkot zjedive. Qfar bëri tani? Akt më të shëmtuar mbyllit dyrt, emigracionit nga Greqia dhe emigracionit gjoja nga Macedonia, po. mbyllit dyrt për të fund në vetëm që të mos vinë me votuar. Dhe një qëndim shumë i keqë. Pse? Emigracionit që vjen nga, nga Greqia është kryesisht vinë minoritarë. Pse të mos i lejo shatë atë të të, të vinam? Përshka të pandemisë, përshka të pandemisë edhe pandemis. situatës për... me, me covid Jo, është, është qenërim absolutisht vetëm frika e votës të tyre. Do të përisha, dhe. ja njëh një merit e diramës faktin që soli vakcinët në vakcinet, nivel në me raportet me vendet e tjera? Vakcinën është në, në Europë. Ka në Europë. Më mirë. Në, jo, e thot a ju. Po, qëfar Jo, Por, që thon, më thonë? Jo, thon me preashtim ajë. të servis? Mirë, qëfar thonë të dhenat? Jo, preashtim të jo, jo. Qëfar thonë të dhenat? Shqipria është në 5 vendet e Europës me, me vakcinimin me tullët. Mosaros e Shqipria ka patur gjerë para 2 javë, gjithsejt 650 vetë të rivaksinuar asë një tjetër. Do më thënë. Jo, nuk janë Jer... to shqiprat e Bdo? Ministrisë Shëndecisë. Jo, shqipë Ministrisë, po të temë unë. Po pra, them... dy dozat, po. Jo, dy dozat, si pa. si kanë marrë. Pse? Se kanë esë në këtë mënyrë, vetëm shkele shko. E dyta. I minë mbyllje, po. E dyta. Po bëjnë vakcina pa të regur, skadencat, është, është jashë zakonisht e pa prenushme. Unë u themë shqiptarve, vakcina do t'i bëni. Nuk pavarësisht na në një incident, në një komplikacion që kanë, por unë e vetë do të bëj, se kam bërë vetëm, jo thashtë se unë kam patur mm -hmm. antikorpet pasi e kalova COVID-19, dhe unë do të bëj dhe duhet bërë vakcina. Pa varësishë se mund të ketë në një e, ndërlikim të padeshushim. Por asë mos bëj vakcinën pa kërku e das të skadensës. Vakcina që bëhet pas skadensës, është, ajo është substrat biologikë ajo nuk është, ajo dhe mund të ketë pasojat që asë kushtë si parashikon. Po, dekord, po, po, shera parë që e thoni ka qartë që duhet për vakcina, nuk ka problem për vakcina. Jo, e kam tha një herë. Ka qenë jo, pak absur, konfuz jo, mesajin jo, në rrëdhe sociale. Absolutisht e kam tha një herë. Kam, po, kam bërë transparentës, se në qofë se ti në zjerë flakonin dhe nuk shpjegon, dhe njerë thua që e shtyrë data e vakcina, e e e skadences, jo, nuk e shtyrë, ja, të aftë e mund me atyre. Të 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 në të të dhjel. Dhjel. Për kumë razi, prodhimet e para të Sinovakut mm -hmm. kanë patur datën e skadencës në 21 shtator të vitit 2023. Urdhresa e dytë ka dalë që ato skadojnë në mars të njështë e Ka dalë urdhresa e dytë për këte. Nuk, nuk luhot me skadencën. Po, dëmë nuk bënë kam përshtypen po, edhe nëse është në këra. Po, eskadura bënë shumë dëmë. Eskadura bënë dëmë të pa parashikushim. Êshtë gjales. është gjales. Esh, esh gjales esh, esh, shume, nuk dinë se shbërë. Doktor Berisha, po. falem derit. Edhe unë ju falë në rëndë. Këtë intervjës, ishte kënajsi. Pa. E mbëllim me këtë mesajsh të Zotit Berisha, që vakcina duhet bërë edhe edhe mbron jetë edhe në këto kushe pandemie. Absolutisht, pa diskutim. Pandemije. Naturisht, qeveria ashme <laughs> do tjetë shumë më seriose, më transparentën procesin e vakcinimit. Jam i sigur, ka një plan të shkëllqyrë për këtë për trajtim në pandemis. Falem Zotit Berisha. Falem, derit. Falem, derit. Falem derit dhe ju për më mëndjen. Nga të mjëta.